COVID-19 përveç personave në moshë të shtyrë, tashmë në disa raste u ka marrë jetën edhe atyre në moshë të re. Në mesin e tyre është edhe 19-vjeçari Hekuran Jezerci, dy ditë më parë ai humbi betejën me këtë virus. I ndjeri ishte sportist dhe nuk kishte asnjë sëmundje tjetër. Tani familja Jezerci ka një apel për të gjithë qytetarët. Dy ditë më parë, virusi korona i mori jetën një 19-vjeçari nga Kaçaniku. I ndjeri ishte Hekuran Jezerci, djali i dytë i Arsim Jezercit, i cili ashtu si dhe familja janë të tronditur nga kjo humbje e madhe. Për më tepër, për të birin tashmë të ndjerë, thotë se ishte sportist dhe se nuk ishte sëmundje të tjera. Nëra një gjys, mes natë, do më thonë, i ka përkështu gjendje, ka fillu frymarrja më jonalë, edhe këm ka punë, s'ka mujtë të hecë, e këm pa këra, në vetur, në Kaçani këtu në spital. Këtu kanë dhonë maksimumin motrat, doktorja të shaka qenë në drëmët natës. Po, me mjetë, me kushtë që i kam pas, s'kanë mujtë gjome, po ma shumë, kam vazhdu për emergjensë Ferizaj, me veturën e ambulantës të Kaçani këtë. Edhe atje kemë lënuar rastin, kanë arë shumë mjek, shumë motra, me shaka në pas mjetë, për me aksu jetër, për deshte zote e more. Me gjitha të babajtë të ndjerit, i kam betu një peng, i birin 19 vjeqar i cili vdic nuk ishte i vaksinuar. Kushe shë këtë video, këtë sa më shpet një të vaksinuar. A i tash, Allah është ka e ka shkrujt aty, nasu një hikmi asaj, po obligimet që na i kemi do të mi kryja. Rëndësin e vaksinimit duket se tash ma e kanë kuptuar Kaçanikasit. Të hënën në qendrën për vaksinim në këtë qytet, kishte interesim të shtuar të qytetarëve. Interesimi është i madh për vaksinim. Rina Titës vaksinon 600-700 popullatës. Punohet për orës 7 dhe orën 7:30 mbrëmjes deri në 8 sa të mos raportimi. Mundemi me pa edhe në koridor sa është interesimi, është i të gjitha moshave, qysh janë të lejuar me planifikim të Ministrisë së Shëndetësisë. Ndim kemi edhe për kyçet kuç përveç stafit që punojmë 4 ekipe. Brenda ditës në këtë qendër po kryhen edhe rreth 300 testime për COVID-19.